Megjithse disa njerëz sot I përçmojnë vlerat morale, thellësinë e brendshme të qenies njerëzore, si dhe rëndësinë të jetuarit me zemër dhe shpirt, nuk ka dyshim se rruga e njerëzimit të vërtet kalon nëpërmjet këtyre. Ata të cilët I kanë kthyer shpinën e ekzistencës si të rësi dhe rregullit të përgjithshëm, dhe të cilët kanë shpenzuar gjithë jetën e tyre brenda labirintheve të errëta të egos, nuk janë parë të kenë arritur tek shpëtimi. Përkundrazi, ata janë bërë shkak që edhe njerëzit e tjerë, të cilët I kanë vlerësuar ata, të shuhen nga pikpamja shpirtërore. Nëse njerëzit duan ta njohin më mirë vetveten dhe ambientin që I rrethon, ata në një farë mase duhet të shikojnë gjithçka dhe këdo me sytë e zemrës, si dhe t'i vlerësojnë dhe t'i çmojnë ata me anë të kriterit të zemrës. Nuk duhet harruar se një person I cili nuk ka qenë në gjendje të ruajë sinqeritetin e shpirtit dhe pastërtinë e zemrës, pavarësisht se sa e madhe është pasuria e tij mendore, intelektuale dhe emocionale, pavarësisht sa e gjerë është dija, kultura apo përvoja e tij, nuk mund të frymëzojë apo të injektojë besim tek njerëzit. Shpirtrat e dlirë dhe zemrat e pastra kanë ndjekur gjithmonë idet e pastra dhe kanë vepruar gjithmonë me ndershmëri. Një hero I zemrës është siç na ka thënë Kurani dhe I dërguari I Allahut, një person I së vërtetës, I cili shikon, mendon dhe vepron me të gjitha shqisat e një ndërgjegjeje të tillë. Ndjenja dhe ngritura në këmbë e të cilëve përbën mëshirë, fjalët dhe ligjëratat e të cilëve përbëjnë butësi dhe mirëkuptim, si dhe sjelljet e të cilëve janë edukat dhe mirëkuptim I gjallë. Ata janë njerëzit e zemrës dhe të vërtetës, të cilët na shpallin dhe na mësojnë sekretet e njohjes dhe perceptimit të krijuesit nga brenda vetvetes, të cilët mund të shprehin kuptimin e vërtet dhe qëllimin e krijimit. Unë kam patur mundësinë që të njoh nga afër shumë prej këtyre heronjve, të cilët pavarësisht nevojave të tyre materiale dhe fizike apo varfërisë, ata janë vullnetar dhe altruist të mëdhenj, duke qenë gjithmonë të zënë dhe të përkushtuar me planifikimin e lumturisë së njerëzve rreth tyre. Ata gjithmonë punojnë për bashkësinë në të cilën jetojnë, duke zhvilluar projekte paqeje, përparimi dhe mirëqenie, si një qendistar I mrekullueshëm që e zmadhon vazhdimisht pëlhurën e tij. Gjithmonë e më shumë në shoqërinë tonë ndjejnë nevojën për pranimin e këtyre heronjve të zemrave.